Qendrat e vaksinimit janë përhapur në të gjithë Kalifornin, që nga stadiumet, ekspozitat e drejt tek parku Disneyland. Disneyland është i pari nga 5 qendra të mëdha për vaksinimin kundër koronavirusit, ku mund të injektohen rreth 7000 njerëz në ditë. Vetëm ditën e parë, më shumë se 10000 njerëz aplikuan për vaksinim në faqen e internetit të Kontes Orange. Nëse nuk keni lënë takim, mos hajdeni. Pjesëmarrja ka qenë e pabesueshme. Si rezultati i kërkesave të mëdha për vaksinim sa më të shpejt, faqja e internetit vazhdoi të kishte probleme. Suzana shkoi të vaksinohej me burrin e saj. Ajo thotë se ishin me fat. So that we could live. U vaksinuam që të jetojmë. Kjo është arsyeja vetme. I got mine today. Zyrtarët lokal pralajmërojnë se radhët mund të jenë të gjata dhe duhet pritur shumë. At this time for this next few do t'ju kërkoja që për disa javë të tregoni durim derisa të marrim më shumë vaksina dhe t'u jepni përparësi vaksinimit të moshuarve dhe më të rrezikuarve me probleme kronike shëndetësore. Guvernatori i Kalifornisë, Gavin Newsom, ka njoftuar fillimin e fazës së parë që përfshin vaksinimin e punonjësve të shëndetit dhe personat mbi 65 vjeç. Në këtë kategori përfshihen mbi 6.5 milionë njerëz. Aktualisht nuk ka vaksina të mjaftueshme në atë shtet. Parku Disneyland nuk u zgjodh aksidentalisht si qendër e madhe vaksinimi. Disney has been such a great partner. Disney është treguar një partner shumë i mirë dhe është shpëndënsi më i madh në Kontes Orange. Është emër i njohur dhe dihet se ku ndodhet. Njerëzit kanë një ndjesi të mirë për Disneyland. Parku është mbyllur që nga marsi viti 2020 dhe vetëm kohët e fundit janë hapur disa dyqane. Por pjesa argëtuese e parkut mbetet e mbyllur. Banorët e qytetit Anaheim duan të vaksinohen sa më shpejt që t'jetë mundur, që t'i kthehen punës në restorante, dyqane dhe hotele të shumta në zonën përreth parkut Disneyland. Because I go for the public. Vendosa të vaksinohem sepse punoj për publikun, të sigurohem që të mbroj veten dhe të tjerët. Një tjetër qendër e madhe vaksinimi është hapur edhe në stadiumin Dodger në qytetin Los Angeles, me kapacitet injektimi deri në 12000 njerëz në ditë. Po ashtu dhe qyteti San Diego ka hapur një qendër vaksinimi dhe kudo ka radhë të gjata të njerëzve që presin të vaksinohen dhe t'i kthehen asaj që dikur ishte një jetë normale.